Përshëndetje të nderuar televizionistë, ritakohemi në zonën e parlamentit. Sonde kam ftuar në këtë edicion të programit deputetin e Partisë Demokratike Ajdar Beqa, që është antar në dy komisione, komisionin për legjislacion, komisionin për mbikëqyrje të financave publike. Mirëmbrëma, mirëserdhët. Mirëmbrëma, mirësigjetëm. Të tasim pak për angazhimin tuaj në komisionet që unë i përmenda, por duke trajtuar paka shumë rolin dhe ndikimin që ka opozita në procesin ligjbërës, pra sa përfillet puna që ju e bëni, propozime që ju e bëni në kuvendin e Kosovës, në takime që mbajnë komisionet ku dhe diskutohen të gjitha projekt ligjet dhe nismat e ndryshme parlamentare. Fakt, deri tani, sa jeni i knaqur, sa është dëgjuar zëri opozitar në këtë proces, apo pushteti po vepron ashtu si ka objektivat e veta dhe nuk bashkëpunon fare me opozitën? Ja, realisht, komisionet parlamentare janë trupa transition të kuvendit Republikës Kosovës, dhe në komisionet cilat janë ndërancis veçant duke përfshirë dhe Komisionin për legislacion, edhe Komisionin për mbikëqyrje financave publike, ka një mandat, mund të thonë, veçant kuadrit të kuvendit të Republikës Kosovës. Komisioni për legislacion ka një fushë veprimtari të gjerë, që ka të bëjë me fushën e drejtësisë, ty përfshirë edhe agjencinë kundër korrupsion dhe Akademinë e Drejtësisë, por edhe Këshillin për Krijal, Këshillin Gjyqësor, dhe gjitha ligjet që vijnë nga në kuadrin e fushës e Ministrisë së Drejtësisë. Realisht, ne mund të japim një kontribut tonë edhe si deputet të opozitës, po edhe të opozitës. E kemi një bashkëpunim relativisht të mirë. Kemi raste kur ndallime të kaluara, nuk kam qenë edhe në të kaluarën, kam qenë edhe zëvendës kryetari i Komisionit për Legislacion, kur ishim ne në pushtet, realisht kemi dëgjuar opozitën më shumë në propozime. Pozita aktuale në fillim ka qenë shumë e inspiruar në atë arrogancë në numrat, që i kishë numrat, kurse tani realisht shpesh ndodhë që asë kërumin komision nuk e kanë pa opozitën, më të thomë edhe në dy komisionet në cilat jemi ne, dhe besoj që si opozitë, përveç që jemi konstruktive, epim edhe ide konkrete. Opozita që është sëtë është, më të thomë, është opozitë institucionalit që ka qenë gjatë në për institucione dhe sjellja saj është ma institucionale edhe si opozitë. Do në thënë se më të moderuar se ka qenë vetë vendosja në opozitë. Na, më të thomë, sjellje në kemi ma të moderuar, e kemi ma institucionale, sepse kemi orë nga institucionet ndryshme edhe kemi qenë pjesë institucionet ndryshme, për flasë, dikush ka qenë minister, dikush ka qenë zans minister, ose dikush kryeshef, ose kryetar komune, edhe ka një histori institucionale që mojnë në bazë vete, edhe është ma letë bashkëpunohet me ta. Realisht e mazhëronca aktuale u mundu shpesh shkon me shkeleshko, një farforme, se shumica në ligjeve që vinë Komisionin për Legislacion kanë qenë që 2-3 vite ose prej kohës kur ishte edhe ministrin nga rrodhave të Partisë Demokratike, kanë qenë ligjet që në bo bashkë me aktert, jenë hartu edhe me ekspertë fushave, dhe më thonë, edhe kanë kalu gjitha fazave, po jenë vënu me orë në këtë rast në kuvendin Republikës Kosovë, sepse rregulloja kuvendit një ligje edhe nësë është në procedurë ose nësë është në mes dy leximeve, nëse nuk e ka kalu leximin e dy dhe nuk u shpall zyrtare në gazetë zyrtare, nëse shkohet në zgjedhje, ai kthehet në zero. Po drafti mbetet ai që është përgatitur. Shumica ligjeve që kanë kalu të Ministrisë së Drejtësisë kanë qenë ligje që janë sponsoruara më herët, sponsorizuar më herët dhe ne e kemi përkrah, po edhe ligjet që vijnë nga qeveria aktuale nëse kanë e me të vërtet e qëllim të regullimit të qesin në këtë rrasë, po të sferave si në drejtësia, po dhe në sfera tjera, ne kemi përkro. Edhe në mbikëqyrje në financave publike, ne bazohemi në raportet e auditimit, që bëhen nga zyrja auditorit general, dhe shqyqojmi të si shpenzohet paraja publike, dhe iftojmi ministrat për katës të cilët realisht me, thëmë, fatkeqësisht, ka gjetra maramense të menagjimit, të kemë menagjim dopë në prokurim publik, në para publike, në projekte, vënesa, pranim të projekte pa krypun, apo projekte të lidhra, kontrata, apo pa zotin bjetëve, shumë tjera, me gjithat e kemë dhoni kontribut. Për nëse morim, ne kemë pasi seancat plenare për shkak kemi endet
Tani jemi në muaj në shkurt, në fund muaj shkurt, ende kem pika 3 ditë se kanë qenë të shtaturit, se kanë qenë qëshorit. Edhe atër një farforme dhe për deputeto ma vështirë kur vinë 3-40 pika, sepse nuk mundin me e për shumë kontribut. Realishte, majoronca aktuale nuk është fokusu shumë cilësi, i ka interesu ka fundi vitit sasia, vetëm të arrit ato statistikat që të mështurë. Sasia është arritur se mburën me shifra. Nuk e kemi, por realisht nuk konsideroj që o arrit cilësia përveç sasis, po edhe numerikisht, nëse shqyqojmë strategi legislative të Qeverisë Republikës Kosovës, as vitin e kalum, po as këtë vit, po as sesionin pranverur, as vjeshtor, po as tash sesionin pranverur që imi, nuk është nëjë dinamike modhe kalime të ligjeve, përveç që kur shpesh opozita po ka problem me kurum edhe në kuvendin përveç komisionëve, opozita aktuale ka problem me kurum edhe në seanca plenare. Me që thate, një numër i madhë i ligjeve që kanë kalu kanë qenë marrëveshje ndërkombëtare, që është kontributit i opozitës, as nuk më ndohet kalon pa opozitën. Dojken edhe këtë javë, Bili Andri. Me që thate, këtë javë kemi seancën, një seancë kemi vazhdim, të mërkurën dhe njësonë që kemi të re, me gjithat ka marveshje dërkomtarët të cilat ne do t'i votujmë si opozit. Me gjithat, mendoj që opozita aktuale, e thome keqardje, po një farforme usiel ma shumë në arogancë në umra, po dhe shpeshe ka lujtë rullin si me qenë opozit. Për shemull, kemi raste kur ministrat saktum kanë protestu për fushën cilën ata menaxhojnë. Edhe ata nuk janë për me vajt, nuk e kanë me vajtu, qeveria aktuale është ekzekutiv, duhet me vepru, realisht qeveri duhet me vepru. Ne si opozit, ne do të ndrojmë strategjinë, ne kemë pritë shumë e komoditetin e qeverisë aktuale dhe realisht ne tani tutje do të cilën pak ma ndryshi, qeveria aktuale pimush 2 vite e qeverisë jemi 22 mars tani, jemi ofër që ka bërë betimin kryeministri aktual, dhe ne tash nuk mund të alojmë të mshefet pas qeverisjev të kalume. Pja falim atë mandatin e parë që ishte me ledeken dhe u prishën gjatë rrugës, që ju pushtoj pastaj. Pilojmi atë si dohet, por tash nuk mund të flasim, është kryeministri që po invitin e tretë dhe që si kryeministën mandat dytë dhe ndojt do të më koni përgjeshëm dhe mos mshefet në të kalurën, por të atërgonë vizionin e vetë për tashmen dhe të ardhmen, sëpse qytetarët kanë votu për të ardhmen, edhe ka morë votën në shkurt vitit 2021. Ne nuk ja kemi kontestuat votë, edhe pëse qytetarët ashtu kanë mendu, po pas 5-6 mujve qytetarët e kanë ndryshu votën, gati që lanë me 4 komuna, gati kënë të lonë pas një komunë mazhëroncën aktuale. Me gjithate, ne presim një punë ma konkrete qeverisë aktuale, unë mendoj që sistemi jo në që është i formu në parlamentar, ka nevoj për një qeverit fort, për dhe një opozit fort, se në kontrë të nuk mund të ka demokracit mirë fillë. Të ne shpesh kemë po rrasë të përshamull të qeveria aktuale u mundu të shkarkoj bordet saktume përshamull, vetëm pse ata nuk kanë funksionu në vi me ministrat e tyre, përshamull dhe... Po kështë kanë bërë dhe pushtetit e kaluara. Jo, realisht bordet në parlament ne nuk kemi shkarku, kemë pas në ashtanaj pretendim caktum, për përshamull është o gjykata shërbyzve civil, përshamull është kshili i pavarur që është që kalën në parlament. Kryeministri shkarkoj, përshkak që ishin denu dhe ministrat caktum për shkelje që i kishin bërë të zyrtartë atje, ja u kishin ndru vendat e punë, që se i kishin suspendu ose largu nga puna në ministrit për kace, dhe i kishin denu dhe me gjobë nga paga tyre, me 50% të gjobë, të pagës, por gjykata kushtetuese i ka kthy. Tashni, qeveria pelu në arogancën e numra dhe ka pru ligjin, e këshilit mja he kompetencat me leqë. Unë mendoj që Kosova ka nevoj për institucionet forta, kredibile, qeverit të ndrohen, po shtetin e mon administrata, edhe administrata shtetërore, si shërbys civil, si shërbys publik, o investu shumë në ata, edhe ata ne du t'i rujmë, gjithë ata që dojnë me punu dhe janë zyrtarë që kanë kapacitete, dhe shteti ka investu në ata zyrtarë që du t'ju epet mundësia që ta të regojnë vetën. Në qeverit e kaluara, ne nuk kemë bëve prime të ndryshime të zyrtarëve, për shumë, normal, dalohet stafi politikë dhe stafi civil, me gjithatë presim që kjo qeverit pjeket në qeverisje, edhe t'alu rullin e pozicë, dherin zhjetë të arshme. Dhe jem shumë optimistë se me këtë kualitet qeverisje që ka bë, nuk ka me pas komoditetin
me vazhdu më shumë se sa një mandat. Besoj që ka më pas vështërsi me kalu mandatin e parë, për shkak se janë shumë sfida që është duhet balafaqu realisht globi. Ne mund të mas pas pandemis edhe pas situata luftës në Ukrainë, në Rusi, e kem një situatë këj tre, një ranë tri në botë, balkoni një farfurme, o metë, sidomos Kosova, o metë edhe ma shumë jashtëdore. Kem një politikë të jashtëm jo funksionale, nuk ka vizion, nuk kem përfaqësues dinjitoz, ne kem po që nuk kem nëj fuqit modhe diplomatike jashtë vendit, e kem një ministre që realisht ma shumë u marrë me shkarkime, se mërime të zyrtarëve kredibil diplomatik. Njëtën ko, nuk e kem një presidente që pëllun atë rolin unifikus, po ma shumë e lur rolin që mi amojt zhagun e kryministrit aktual, që mendoj që presidentja duhet mi lujt rolin e presidentës, sepse është institucion i rëndësishëm në shtetin tonë, kurse qeveria nuk duhet të thot herje në marveshjet mira, herë marveshjet kësia, sepse ne edhim cilat kanë qenë kauzat e kryministrit aktual më olë po shtetë, në regull i kalon ato kauzat, po të pakten tani, të ka ide që është me dalë prej kësej sidatë. Ne patëm edhe propozimin Franco-German, për shambull. Për cilin kryministri foli? Foli, po e pëndran qëndrimet kryministri. Për shambull, herë thotë në parlament, pëtë një kryetartë e juve, që unë ja ku me e draftin me lezu. I gafirë në zyrë. Herë thotë kryministri, thotë që nuk ka qenë mërë ose lere. Në sonës tjetër, thotë ka qenë mërë ose lere, po me lonë e kishim dumtu Kosovën, me morë nuk të regoj cilat janë për parësit e Kosovës. Thotë marveshjet nuk i pranoj, po të njëtë në ku, thotë është pika 10 e plonit e propozimit që du të zbatun gjitha marveshje duke përfshi edhe asociacionin. Me gjitha të në mendoj që në raport me Serbin, du të me qenë spektri politik unifikus, edhe kriministi du të me qenë i sinqertë, du të me mojtë malë atë Albin Kurti në opozitë. Kur këtojke në parlament, se kriministri kur shkon në Bruxelles, duhet me orë parlament me të regu pëse përshkon. Kur këthehet pej Bruxellit duhet më orë në parlament, se thoi kjo institucion i shejtë, që realisht është institucion i shejtë, është tempulli demokracisë, thoi kjo që duhet më orë me të regu që ka bo. Realisht kërë ministri me keqordje, asë njerë nuk ka orë me spjegu, ne kemë thirë një debat jave në kaluar, ishte kërë ministri, po nuk u këthyn pjesën e dy debatit. Nuk e di që ka patë, pëse u bo nervoz kërë ministri, realisht ashe jo metë teme hapur. Ne po dojmë me qenë kërë ministri transparent, para qytetarve, me qenë transparent para Kuvendit Republikës Kosovës, e ka obligim kushtetus me qenë informus edhe raportus në Kuvendit Republikës Kosovës. Ka është një rezolute e Kuvendit. Po edhe pa rezolut, me kushtetut e ka, e ka është edhe rezoluta që është propozu nga veta ta kur ishin në opozit, dhe njëtën ku, kryeministri duhet me na të regu vizionin e vetë qka o ka dënë si kryeministër me arrit në raport me Serbinë. Ne kemi rekomandu nga fillimi, për shembull, kryeministrin, meru me tema në kryesore, meru me marveshjen e madhe Serbi-Kosovë me njohje reciproke, se ajo është e rëndësishme, më mbyllë njëre për gjithmonë me njohje reciproke. Kë thotë që nuk përfshihet në planin Franco-German njohja reciproke, nuk ka pas autorizim kryeministri me full pa njoje reciproke prej kërkuj, as prej atyre që kanë votu, me gjithatë na presim që të ka një reflektim kryeministri dhe të ka përgjigje për qështje caktume, sepse për mendimin tim, status koha i shkon favor të Serbis, nuk shkon favor të Republikës Kosovës, sepse ne fatkesisht e po kemë problem ekonomik, inflacioni është global, po përgjësia duhet me konë komptare, na duhet me marë vendimet si shtetë në bazë analizat që kemi, kemi probleme ekonomike, kemi rritje çmime enorm, kemi inflacion enorm, kemi pas probleme në energji elektrike, nuk kena menaxhim të mirë të energjisë elektrike, për kundrazi kemi keqë përdrim marramens në fushën e energjisë elektrike, e tha me kompetencë, sepse kom qenë kryetari Komisionit për mbikëqyrje e përretim parlamentar nga 2006-2022, realisht kemi kryeshefa që shkojnë për lëni, komunikojnë për shambull me kompanitë saktune, lidhin kontrata për remontin e blokut A5, i cilë e rëndësot në funksion. Realisht, pasi të diskutojmë i raportin në Kuvendin e Republikës Kosovës, ne do t'i marri masat, dhe unë mendoj që prokuria, bazë ligjit, edhe ex-oficiot duhet me marrë veprim. Me qëtatë, nëse prokuria nuk merë veprim, dhe Kuvendin nuk ka epilog,
Ne do të adërgojmë raportin në prokurori të shtetit dhe është organi i vetëm kompetent që duhet më morë me këto zjetra. Ne kemi, e thome përgjësit plot, që kemi raste ku mrena dite, në kotë pikut, e gjenerimin që e bojmë na, nga përshamull e hidrocentralet tona, apo nga keku, e shesi me një qmim pizon rrëth 40 euro, njëtën ko blejmë energjit, njëtën orë 400 euro. Pra, një njërë, kërë ti po prodhën, e blenë... Kjo vej për penale, se po dëmtuat budgeti... Shumë vishë më shtrejt, dhe jetë herë. Këtu e në reali, jenë shifra që prokuroria mundet mi marë, mu i merë dhe ti si gazetar. Pra, i bje që prokuroria, gazetar të raportojnë, po së dënojnë njerës, po prokuroria ha procese. Jo, shtylla 4 e postetit konsiderojt që jenë mediat, edhe mediat e ka ndru qeveri, edhe mendoj që jenë të lujtë një rol të mirë, mediat duhet me qitë, j Mendoj që duhet me kënë të pakopënën nga politika, të i përfshi edhe radio-televizionin e Kosovës, duhet me qenë të pavarura, edhe me pas një mështetje institucionale, dhe ato me koriqu... Ne kemi me legjët tjera, pastaj... Dhe që, legjët më të mira se në të besej që i ka kërkush, na nuk kemë problem në Kosovë, për mendimin tim, nuk është problem mungesa legjët, se ne gjitha legjët i kemë në harmonizim edhe me direktivat e bashkimit evropiane, me gjitha mekanizmat apo komunitete, kemi edhe me aktert, po kemë problem me zbatimin e ligjëve. Shumica e ligjëve, kërë i shosë e mbirë gjdo javë që kërë i bëjë këtë rubrikin e lajmeve që janë nga parlamenti, ato që diskutuën komisionën e në seansa. Si shpikohë që shumica janë plëtsim ndryshim ligji, plëtsim ndryshim ligji, pra ka sa vite bëhen ligje me standarde evropiane, kjo që ju e thoni, pastaj vjeni qeveri tjetë, plësim dërshim ligji, të rrinsë për i bje të mama si herë, ligji, shoqëris dhe institucione? Unë e kom pas të last me qenë të nga fazat se kom punu në institucione ndryshme. Unë kom marë pjesë edhe në grupe punu se kur po flasë në galurën në qeveri kur një ligjë inicu, edhe kom marë pjesë realisht që kyqen aktert, po edhe në kuvend. Në moment që ligji vjetë prej qeveris, dërzohet kuvend, Atër prënori ligjit realisht është kuvendi, edhe mërë kajtë kompetenzat i mërë evolos. Edhe pse Ministria për Kocë e Linjës, ka drejt gjithë doku me të rek ligjin si pronë që ka si propozus. Nisë me sajë. Realisht këto që ka thatë ju është e sokt, mendoj që ligjit duhet me konë ma fatgjate, se shpesh ndohet më nëna vitit i bojmë 2-3 plëtsim ndryshime një ligjë, kjo është ma shumë e mete e gutis qeverive, se qeveri shpesh dojnë vesh me bu numër, Edhe interesave momentale, përstaj ku nuk hecin disa vendime, edhe veprujnë shpejtun, mendoj që ligjit duhet më butë që të pokëtën një pas një... Kjo së pëndohet asë mandat një qeverije, mëna një qeverijet, një ministri, pëndohet mëna vitit më i pru 2-3 plësim ndryshime. Realisht ka plët ligjit që kanë kalu në kuvend, kemë pas propozime konkrete si opozit, nuk këmë përfilo propozime të tëna, jënë shku në kanë kalu kuvend. Gjitha ato që i kemi qu në gjykatë kushtetuse, edhe disa që janë më të ndjeshme i keni drugu. Gjitha ato që i kemi qu edhe nuk janë marë halo endë, nuk kanë marë një vendim, e thëmë me sinceritet edhe me bindje, që nëse angazhuen, edhe besoj që angazhuen, se gjykatë kushtetuse ka qenë kredibilin nga themelimi i saj, unë mendoj si gjitha ato kanë bazë ligjore për të këthy mrapa, sepse ka shkelje të kushtetuse dhe ne na duhen, ligjët zbatushme, jo ligjë e fushatore. Për shamull, në shpesh ndodhë në për fushata, epim ide të ndryshme ose thujmë që keme bu këto ato. Për ligjë duhet me i ratë amon e kushtetutës, sepse një ligjë që nuk ka në harmonizim, apo në fujën të plotë me kushtetutën e Republikës Kosovës, a i nuk mu i zbatuat, se atër delë në kundrështim me disa ligjë tjera, edhe tani dëmturi në këtë rast. Që konsiderojmë vetën pole dëmtuar, po flasë për gjitha fushat, edhe në sport, edhe në letërsia, po në tana fushat, i dëmturi e zgjedhë ligjën cili është favoritin, edhe në basë që atë i ligjë e bënë ankesën, edhe fiton realisht të drejten. Me gjitha të mendoj që ka vend për një angazhim ma të mavë për të pushtetit, shumë ma të mavë, edhe me qenë ma serios, po të njëtën ku edhe opozita tash duhet me qenë ma direkte, me ndru strategjin, sepse kë kryeminister po shihet që ka nëse lënë edhe s'ku me ditë sa vitën pushtet, kë ka më msheft në të kalurë. Nuk ka ide shka me bu në talmën. Shpesh duhet kryeministri thot që shtu konë, ose flasin me deputetet e mazhëronës, thujnë kështu ka qenë. Jo bre se ti janë pushtet, këthonë du me bu të shka tjetër. Ti nuk mundësh më msheft mas që shka qenë.
Nëse dikush në këtë vend thash ka ligjet mjaftueshme, nëse dikush ka shkje ligjin, ka mundësi me çun prokurori, ka mundësi me çun gjykat. E kemi një shtet relativisht, ke mekanizma relativisht forta, por nuk duhet me ndërhy. Për shembull, për mua si jurist ka qenë shumë me palogjikshme edhe pa kuptim të një ministre me dalë me thonë si ministrja e drejtësisë, me thonë prokurori dërzo. Kjo nuk ndodh as diktaturat më të mëdha, nuk ndodh. Kjo realisht, moralisht duhet me dhonë drejtësi. Jo me shprit me shkarku. A gabim, a shka ka menu me thonë, na nuk e dim shka ka menu me thonë ministrja. Por një shtet normal, me një demokraci të mirë fillt, me një shtet që pretendon sundim të ligjit, duhet me dhonë drejtësi. Nuk mund është me pas sundim të ligjit një shtet ku ti e lenë ma shumë se një vit organin ma të lartë të hetusis, pa kry prokuror, e lenë me ushtrus dhe tyre. Për shkak se ty nuk po të shkanë favor prokurori që cili e ka propozu. Së më rëndësi se na dim që shënë postetet e ndone, po është ndikimi i kryministrit. Presidentja o ka obligim ose ta refuzoj, ose ta dekretoj. Po nëse refuzon, ndoshta më ndo që bashkeli e kushtetuse, po nuk më e lenë pa kufi një qeshtje tilë. Njëtën ko, ne e dim që shorë për shambull për marrë dhe qëto dhe ndoshta keni pytje. Për në drësh, pytje e kam sa duash. Për temat i konsumu. Për shambull, dhe kem rastin që e kanë ke shpërdur në Kosovë, rastin Astrid Dehori. Unë e thëmë me keqësorje, mu vje keqë është e Avni Dehori edhe familja ti ka dhonë kontribut për lirin e vetë. Shdu ge mostrë. Ka dhonë kontribut shumë për më orë Kosovë a dejtën pavarësia. Edhe kanë qeni familje që kanë e kontribut në diaspor, e ju koni shtyl e organizime për lirin dhe pavarësi të venit. Tani, kemi rastin ku Kurti, kryministri aktuali dhe ministri aktuali drejtsis, një forma po tjetër e kanë përdur vdekjen e Astrid Dehorit për morën pushtet. Kanë përfitu pej vdekjes. E kanë përdur si kauz. Trajshën me disa informatat ndoshta shumë pa argumentume. Tash në kone, kur ata morin pushtetin, mas dy viteve ministri, ju humbin mosrat. Nuk edhe hesh kri ministri, hesh ministria, nuk ju thuët as një fjollë, qka ka ndodhë me mostrat, a ka pos kamera, nëse ka pos, pse nuk ka një gjizun atë ku, nëse s'ka pos, pse s'ka pos kamera, sa ty dush të figuriferi, një institut duhet me pos kamera, për shambull, atër ku i pishkojnë favor humbjet, logaritet e me pa qenë, me hum mostrat, në kohën, kur ish një parti tjetër për shtetë, për shambull, PDK-a, ose LDK-a, ose OK-a, qa kish bu Albulena, e qa kishë bu kry ministri, ishin shkry rrugve të Prishtinës, e ty të thy dritore të institucionev, e ty kolë institucionev, e ty gjujt gazlocjel, se shka ka ndodhë. Na po kërkojmi, hajde të regona shka ka ndodhë, se nuk më jelojmë këto, nuk kemi lojmë këto kështu. Kushtë do që është pushtetë në vëzit, punë drejtsis, është Cecilia Rast. Ja, vishë të ashtë flasin instituti o mekanizemi ministris drejtsis. Këshili prokurial, gjykatat e prokurorit janë sistem, janë shpushtet në veti, në kuptimin ministria i bë politikat, do duhet ishte i pavarë. Nuk duhet me interferu edhe i bëj ftes ministrës edhe kryministrës që mos të bëj interferime në drejtësi, të lej drejtësia të veprej në bazë ligjev që i ka dhe në bazë kushtetutës. Po, në këtë rast të forenzika instituti, ku kanë humbur mostrat e rastit Dehori, është një institucion i cili është involun direkt nga ministreja. Është që emnuat edhe shkarkuat nga ministri aty drejtori ose drejtoresha, po janë edhe zyrtar tjerë, ne po dojmë e ditë, me nga të regu, që të kauze ki përdojmë orë për shtetë. Atër për vjen që realisht interes për kësaj si dohote, ki pas ti. E në kod tonë i hupe mostrat, që i hupe mostrat? Duhet me do përgjësi. Unë mendoj këtu ka përgjësi penale. Edhe këtu duhet me pas realisht mendoj që kauze që duhet me thonë dvërtetën kërë ministri. Duhet me thonë dvërtetën ministri, që ka ndodhë? Apo, jo më më shefta, se tash mirë, hupen mostrat, që ka me thonë për astritin mo? Na i kemi raportet e të kalumes, i ka shteti, i ka në hetusia, i ka në prokuria, si ka ndodhë vdekja zotit Dehori, këta kanë posë për të dime tjera, i vetëmi fakt juridik që ka mujtë me zbordhë, nëse ka posa pretendime tjera jenë mostrat, ti e ki hum mostrat. Pse ki hum mostrat? Do të më përgjith.
Atër, ju në kuvend jeni, kërkoni përgjigje, atë mund të atërni në interpelans ministrën, për shumë, në komision, dhe sa i keni mekanizmat. Ne do të presim, po nuk do të ndolemi, jo vetëm këto, po në gjitha qështje dojmë post transparentës për qytetarit. Ne na ka orkeq, ata po më shefin edhe mas prindit e Astritit. Ne na vje shumë bu personalisht, shpesh ndodhë nuk flasë për Astin dhe orin, kuvend, për shkak të prindit, të avnisim, vjen shumë keq, me full para një prindit që i cilit e djali ti ka ndru jetë në institucionet të Republikës Kosovës. Në gjare shumë rëndë që tani pëngritën pikpytje të tira. Do kalim tani e kam i rubrik në kuadrët e misë. Ne po me dhe deputeti i ministri, i mazheronësës realishtë. Akia Bazi pa ka i eri hapi me deklaratën e ti. Akia Bazi e pohoj që ka vidje njëzime, që shënë hu mështë. Pa e pohoj, po s'ka nëzirë asgjë, kështë tani... E tash është të prokuroria. Prokuroria duhet me Po dhe gjitha këtër tjerë, mi pyjtë kërë në mostrat. Mos marrë më shumë kohë me këtë, kam i rubrin kuadrët e emisionit, disa polemikat parlamentare që i zezë zakonisht nga seansat, dy tre deklaratat shkurta, ti ndjekim edhe pasaj duhet këtëjemi në studio me të ftuarin e sonda. E para ka të bëj pra me qështjen e migrimit, dhe unë e kuptoj që si opozit, mund të shkoni edhe ashtë largë sa që të dëshironi, pra që të zbrazët Kosova, ashtu si shpretendoni, vetëm e vetëm që kjo t'i faturohet kësaj qeverie. Mirë po trendet të regojnë diçka tjetër. Pra, ju lusë që saherë folni me statistika, të merni statistikat për një periud më gjatë kohore. Dhe me gjithate, për këto dy vite, pra me gjithë këto kriza, rritjen ekonomike mesatare e kemi shumë më të lartë se sa cilën dhe periudh tjetër që e merë kur s'ka pas fare krizë. Pra janë mbi gjysë miliardi ku mbi gjysë me atyre janë grante. Jemi shteti me përthithin më të madhe të granteve në rajon, për shkak se si qeveri se kemi dëshmu që jemi të pa korruptum dhe normalisht edhe në bështetja donatorve nuk mungar në kësë raste kur besushmëria për shtetin rritët. Ministër, edhe njëherë, sa po dëshmove që ju jeni këtë? Ju se keni idejnë se si qeverisët. Ju dhe vetë me nxonë që e keni bo në parandalimin e ikje se qytetarve të Republikës nga Kosova është që i keni penalizu duke mos i pajisur me pasaporta. Thjesht, ju jam keni ndalë qytetarve të Republikës Kosovës të drejten e tyre bazike me u pajis me pasaporta vetëm për të ndalë fluksin e ikjeve nga Kosova të njerëzve të trishtuar nga qeverisja e juj. Kryeministër, unë me ty e ka ma shumë qatë gjderegjet ke që ka ra kjo qeverisa që një ministrin ma jo serios, po e qëtë me folë një mund qeveris. Mere me mend që ka thot, ju opozita e kërkoni Kosovën pa njerëz, veç për me na kritiku neve. A din kush e ka dash Kosovën pa njerëz? Pa shqiptar, ve Serbia. Nëse këtë logike ka një ministrë jyti, o largoje prea ty se lidhje s'ka me këtë punë, o kërë ministrë. Baj, serios, unë kur fola, edhe me qëllim fola, kërë ministrë, thash, për 10 vjetë në Kosovë, kanë ikë 30% e popullatës. Nuk thash veç vitin e fundit, po thash, qeveria e shpresës, në vend që të ndalë këtë trend, 150.000 aplikime vetëm në 2 ambasada vitin 2022. Pjesë nga polemikat e shumë të parlamentarë që bëhen në seansat e kuvendit Kosovës, vazhdojmë bisedën me të ftuar në studio deputetin Hajdar Beqa. Bëhen shumë debate ndryshme, polemika me ministrat, herë përgjigjen pyetjet që i shtrojnë deputetet, herë nuk japin përgjigje, herë përmendin suksese, pastaj ju i kundërshtoni me ato gjuhën tuaj politike. Realisht sukseset edhe mos sukseset janë që shien. Dhe thona nuk më i flasim nëse qeveria bën i veprim të mirë, me thonë nuk është ndodhë. Nëse qeveria ndërton për shambull një shkollë, një qerdhe, apo kryon një vendet rejat punës, ose kryon i përfundar rrugët me Elidh Podujeven, Elidh Mitrovicen, Elidh Pejen me rrugët që jenë metë ose Gjakoven, apo dhe rrugët tjera cilat jenë metë ashtu që shi ka morë endhe veç shka jenë shkatru, atër ti nuk mund është me thonë si qytetarë, as si depotet nuk ka ndodhë kërgjo. Për shambull, migrimi ka qenë edhe në kaluren. Po fatë kësisht e ka përmendimin tim, jam i në komunikim me qytetarë, edhe na, gati qdo dit, kemi migrim
pak edhe ma erët, për shumë para luftë, ju nikë njerëzit pe servis, ju nikë për gjendje ekonomike. Mas luftë, edhe ju nikë ndështë për gjendje ekonomike, një pjesë të tyre, për vendë e punë, tjera, tjera. Sot kemi njerëzit që ikin edhe pe komunës, pe zyrës kryministrit, pe ministris, pe erët e kesë, e pre të rendin atje aplikon në ambasod, kur pi vje rendit, njëtë në kohë në policit, njëtë në kohë në nushtri, nëse pranohet në policit, njëtë mas 10 diti i vjen aprovimin nga ambasoda Gjermani, shkanë Gjermani. Na kem një ike, për shamu, kem rose në familje që kanë punu, për shamu, familje matë gjonë, që kanë punu burë dhe gruja në arsime, kanë ikë dytë. Për shamu, ike asodit, për mendimin tim, është pak ma vështirë, sepse një forma për tjetër e kë kryminister ka përdor shumë, e, mos me thonë, një dosë të modhët mashtrimit për marën për shtetë. Edhe me të vërtetë në shta njerëzit kanë mendu që këtë prej me kone në shkop magjik edhe kur dje këtë kome bu mrekullin. Ta shkë kërë orë për shtetë të ndërzu krejtë. Kësë ka vepruit. Kësë ka premtu rridje paga. Kësë ka premtu vend dhe pune. Ky ka premtu, për shembull, migrimi, migrimi platformën superpuna. Dikon rreth 150-130 qytetar, o statistika nditel shojnë Republikën e Kosovës. Për shembull, që nuk më ik kësaj. Kët ministër nuk e marr shumë serioz më rotin. Ne kem po për shembull deklarimet e tij ne kanë qenë për shembull për luftën e shejt të ushtrisë shtrimtare të Kosovës, për njerëzit që kanë humbur krejt familjen, janë fliu familje tëra, pea dhe mjashorit e tutje, edhe thot, ma lirë nga kështëro lufta me marë mercenar, me pagu mercenar, njerëzi me porë me luftu për ne, se so po nga bjen tashti me veteran të ushtrisë shtrimtare. Unë këtë ministrë edhe nuk e kisha komentu, se edhe në kuptimin ekonomik. Rritje ekonomike, cila rritje ekonomike? Ne kem pas të hyra, për shamull, që rritë qmimi, e boza qmimit e ka rritë dogonin ose ka rritë të veshet, për shamull. Pizoku nofta 90 cent, tani 80 cent u bu 1,60 € edhe të vesheja 18% shqit nuk është sukur 80 cent në 1,60 € plus zyrtar. Inflacioni. Na pyti qytetarët, pyti familjet, nëse shkon në një supermarket të lodgjës vetë me 100 € me u furnizu për familje, me bu furnizim, edhe nëse shkun para 3 viteve edhe nëse shko sëtë. Unë po të garantoj që për shembull nuk ka mundësi qumshti o dy fishu. Një forme edhe shporta familjore, buka, krypa, shiqeri, voj, gjitha këto jenë dy fishu gati, fatkesisht të thopë. Ta shqeveria duhet me gjithë rrugë mi përkrojë qytetartë, thotë kemë rritje ekonomike. Unë që të rritje ekonomike kanë këta, nështë ta ka ministri rritjen ekonomike. Por në Kosovë nuk po shihet në rritje ekonomike, për kundra zi, inflacionin kësë po më e për cilë. Ne kemë një leqë të kalun në qeveri, në është një leqë që është në Kosovë, që duhet me për cilë dhe rritje në pokës me rritje ekonomike. Për jashtë të ligji pagave u bë, por rritje të pagave nuk ka pas. Mirë, kjo leqë nuk ka pas në ashtë qëllim rritje në pokave. Po kjo kryeministër, endë pretendon për shambull që ka pogat moja në Kosovë. Kjo duhet me për cilë inflacionin. Unë këtë ministras nuk e kisha marë serios. Sot jemi qeveri e pa korruptuar. Qfar e pa korruptuar? Me del një zatës ministri, lyp 30,000 €, edhe del një gjizimi publik, edhe thoi një alojmi këse, këto e alojmi drejtsis, del ambasadori Republikës Kosovës, Martin Berisha, që qelë kontë të reja, i merë 1,600,000 € edhe i bjenë pare kesh në Kosovë, që hetosia tash nuk po du me ndërhy, po shpejt dhe të zbarë dhe trasi, e komunikon që atë ditë takohet me zyrtarët vetëvendosjes si të i përfshi edhe kryeministrin, e tash më thonë qeveri e pa korruptu me tjetra, thot ne im ka zhvilluar, ku ki zhvillim ekonomik pa projekte kapitale? Ti nësi i kirujt 800,000,000 €, i kirujt në qeveri, të kanë dalë ty suficit, ti ki devalvu ato, diku 300,000,000 € në ashtë ajo në devalvu, i ki këtë projektet e hapta që jenë ka dëmtuar, për shamu nëse jenë rrugë të thash ma erët që jenë të hapra, bëlli ma rrugë, bëlli qerët, sa qerët dhe i ki maru, shumë ki premtu si kryeministër, por nuk du më nëllë të kryeministër, për mendimin tim, kryeministër është jo serios,
edhe nuk e din, nuk e din çka don, edhe me kam një përshtypje që ky më shumë fol në foltore me hin çef kryeministrit sesa me bu zgjidhje për qytetarët. E ministrat këtu nuk janë për me kon me hin çef shefav, po duhet me kon ministra profesional të fushave, me pas ekipe profesionale edhe me zgjidh probleme. Për shembull na kemi 70 herë kemi shpall gjendjet jashtëzakonshme për emergjente për energji elektrike. Çka kanë përfituar qytetarët? Kem gjenerim ma pak, kem blokja sistemit, kemi... Pak mësysh moti për merë mirë, shu që edhe s'ka pas nevoj shumë për konsum të energjis për ngrojë. Kemi pos probleme. Andoj krejt përmendimin tim këto që ka i tha ministri, e jenë kontë mira mi thonë kur ka qenë opozit, me thonë nëse vim në poshtet kemë bu qëta, e jo si ministri se që 2 vjetë si ka bu. Qa ka me bu në tardhmen, nëse shojmë edhe budgetin e vitit që emi nuk tregon ai far zhvillimi ekonomik. Tyra tona ka vinë, tyra tona vinë prej dogona dhe prej varmi prej importit, nga importit kryesisht. Do më thonë, budgeti është prej tatim paguzve, asë të uspi menagjëmi. Farë shkurtimisht do janë fund të këti emisioni për një ligj që PDK-ja ka quar pra për byron për konfiskimin e pasurive të pajustifikueshme, pra një ligj që kanë gjallë shumë debat, ju keni kontestuar dhe dëndosja ju akuzon si PDK se ju thjesht friksoni nga efektet e këtij ligji. Në fakt çfarë prisni se dëndon gjykatën kushtetuese? Realisht nuk i kisha komentuar deklaratat e vetvendosjes, mendoj që janë të papjekura, edhe janë te nivelit më të ulët të mundshëm. Ligjet duhet të jenë të zbatueshme dhe në legjvendësit në këtë rast pavarësisht a vjen qeveria, në ligja vjen 10.000 qytetar apo vjen në numrin e deputetëve sipas kushtetutës. Ligjet duhet me konë harmonizim e thashe dhe ma iret me kushtetutën edhe me arritë qëllimin. Realisht e ligjit cilin e ka propozu për byrun, është qa që jo serios. Ne kem kontestu një erë, o shku në Komision të Venecia se i ka dhonë rekomandimet, edhe erë në dytë i ka dhonë rekomandimet, po nuk i kanë përfshi e komplet rekomandimet që s'jën përfshi. E ligjë është bjen në desh me disa pikat e kushtetutës Republikës Kosovës, nuk e arritë qëllimin edhe kom i përshtypje. Nëse lexo ligjin, e kom një përshtypje që nuk jenë kon të interesun me kalu ligjin. Jenë kon të interesun vetëm me realizu një premtim të fushatës dhe me thonë që këta nuk po në lejojnë. Ne kemë dërgu për shkak që konsiderojmë që nuk arritet qëllimi dhe nuk bëhet ligjin zbatushëm. Për shambull, këj po kryen pol të reja, ne kemë e komentet, jenë komentet profesionale, këj po kryen pol të reja në procedurë, po ka dregon formën që shko më zjedha i zyrtari si kryeshef, po thot nëse dyha nuk e propozohet nga kovendit, pi marvesh një ditë rëshemë i dvogël, nuk e propozohet a i bordi, nëse bordi herën e por nuk ka lënë kovend, dytën herë nuk ka lënë kovend, atër në e zjedhë bordi vetë, edhe ka shumë konfuzitetit tjera, i kemi rështu gjitha ato gjithra që janë ligjë, dhe me ndojmë që kjo ligjë edhe sot nëse shkon, nëse hinë fuqi, sot nëse hinë fuqi, nuk mundet me bë asë një veprim të qëllimit cilin të paktin e ka pretendu ministra. Na jemi për, kemi ligjet mjaftushme në Kosovë, është ligjit për kompetenca zëruar që fatkesisht... Jo keni monitoruar atë ligjit. Unë kom qenë janë i grupit punus, nga 2018 nuk u zbatu. Janë konfiskuar shumë pak gjëra. Kemi kodin penal, kodin e procedurës penale, dhe kemë shumë ligjet tjera, cilat duhet të zbatuan edhe kisha kërku që ato të zbatuan, pa interferu politika, kurse kjo ligji i vetëvendosjes mendoj që nuk ka arritë qëllimin pa pas ndryshime kushtetuese, se po krijon dualizëm në sistemin e drejtësisë, krijon pol të reja, e kushtetuta nuk një pol të reja, dhe tani e krijon konfuzitet në procedurë. Për shambull, ty të vjen i zyrtarë, atje s'dihet a ka me pas provim të jurisprudencë, a qëfar nivellit përgaditjes ka me pas, hena atje bëhet pol me prokurorin, për në këtë ras me gjyqtarin, bëhet pol me prokurorin, bëhet pol me të panditurin, ne jemi me përkro çdo ligj, edhe jemi për me zborë çdo zyrtari i cili pretendohet që ka bë pasuni në mënyrë të paligjshme, pavarësisht i cili ta bërë politikosht, por ky ligj nuk e arrit këtë qëllim. Ne kemi ftuar ministrin që ta bëjë një ligj të harmonizim me kushtetutën dhe kjo ka qenë arsyeja pse kemi dërguar, sepse nuk realizohet, nuk implementohet ky ligj si i tillë,
edhe nëse ne nuk do ta kishim dërguar në gjykatë kushtetuese, ky ligj nuk kishte prodhuar asnjë efekt. Përkundër, ke zhbuar ndoshta një marketing politik një 2-3 muaj, edhe kur i shoh puna ballafaçime me fushën e drejtësisë, atë ka ligje tjera, ka pol tjera që në një farë forme vetëm i kish amnistuar e kesh përdërus të në këtë rast ata cilë kanë përfitu në mjërë palishme. Unë edhe njerë i tho ministrës që 2 vite je ministre, edhe realisht e bën gjoj mekanizma tu, pa interferu në drejtësit, zbatuar në ligjet që janë, edhe të njëtë në kohë ligjet që i bjen me kalu në Kuvend të Republikës Kosovës, tjenë frymën kushtetuse. Unë i kom qëtu gjitha gjetrat që i kemi dërgu në gjykatë kushtetuese dhe ky ligj kthehet mbrapa, se s'ka mundësi si till me kalu, sepse nuk ka gjyqtar apo jurist që pranon me marrë një vendim në kundërshtim me kushtetutën e vendit vet. Po të njëjtën kohë, unë personalisht e kisha bërë thirrje qeverisë aktuale, në këtë rast edhe prokurorit shtetit dhe krejt, ta hetoj vllosë secilin zyrtar publik. E ka ligjin për kompetenca zyrume, t'ja nis prej meje. Prej meje si deputet, prej ditë sport që jënë politik, unë jam i gatshëm nesër me shku në prokurori, mu balafaqu me se cilën pasionit që kam. Realisht mu më karat disa arë me qenë edhe me shërt nga kodrët e agjensisë kontra korrupsion, edhe në këtë vetë që shkoj kom qenë që o jetu pasuria ime, por kjo të thuash po frigohet një zyrtarë, për që ligjit gjikot, për mendimin tim është ma shumë është pun e femive në shkollë, ose para shkollorë, sëso e njerëzit që mendojnë për talëm. Ligjit bëhen për me ndryshu sistemin për mirë, e jo me kompliku sistemin. Edhe njerë përson që këj ligj nuk bëzgjidhje, po komplikon si do ata, kryon konfuzitet dhe kryon mundësi për kesh përderim të ri të paros publike, gazërtar të publik, përmërësisht cilita bërë politik janë. Unë edhe njerë e thomë që BDK-ja ka qenë edhe në kalumen, për në tashmen, po ashtë edhe në tardhmen, që asë njerë nuk ka dolë në kohën e Partisë Demokratike nëse ka pos një akt akuzë për një zyrtar publik me mbrojtë. Në s'kem dolë, kem thonë të abonë në prokuroria dhe gjykata të vetën. Këta përthojnë pej presidentës, kryeministrit, ministrit drejtësisë, ministrit jashtëm, ministrit jashtëm, po dolin për mbrojnë Martin Berishe. Tani e kanë emëruar e mbrojnë. Po ja, dëgjo, nuk mundem me punu me dy standarde, se ti janë po shtet ndryshi. Po e mbrojnë kuptimin, konsiderojnë se është i pa përfshirë, për kjo do jetë qështje drejtësisë. Jo, nuk i pa përfshirë, po ki ministra me akt akuzë, ki postin, nuk mundesh ti me bu veting drejtësi, si ministre, ditën me mbrojnje me lypë veting e ditën me shku para gjykatë, sa t'jemi thonë prokurorit dërzovë. Unë me ndoj që qosja që ju kanë kyç këta, sa jo, o rutinë me thonë rane leqë. Ne duhet me punu për rane leqë. Ne duhet me vepru për rane leqë. Kështë dhe shtetë vete, edhe në shtetin që së respektuat ishtë ligjit, Bagladesh shko, pyti kanë me thonë jemë për rane leqë. Po, na duhet me zbatu rane në ligjit, me kun ligjit me dëvërtit, me kun i zbatushëm, edhe me bu ligje që i binë të amon qytetarëve jenë zbatush. Më këllë ligjë vishë ka kryu një farë panike të mërgata jonë, e cila tani edhe nëse ka pas pretendime, me pru në edhim që s'ka familje në Republikët Kosovë, që s'ka mërgatë familjarë që jenë jashtë vendit, unë e kom gjysën e familjes që jenë jashtë vendit, jetojnë jashtë Republikës Kosovës, edhe tash shumica atyre njerëzve frigohen me i pru mjetet e tyre në Kosovë. Të shpresojmë se s'do të ndodhë kështu, zëdi Beqa, se dërështë shumë keshë. Ne e përkrojnë gjdo ligjë që ka me të vërtetë qëllimin, me zbarë, të vërtetën, edhe me një farëforme, me barazu se cilin zyrtarë publik që ka menagju në Kosovë, me tyrat e tine nga dita parë që ka hynë në pagë shtetërore. Ju falenderoj shumë që ishit mysafir në zonën e parlamentit, jeni mirë pritur, natyrisht, në rastet e tira, të shohim gjykata. Ishte kënaqësi, soj për këtë ligjit në fjallë, ria lash pak, nuk e ina komentëve, mi thonë, tash do të do kemi rastet të lasin prapë, ku gjykata të thejnë i përgjidhjen. Do të flasim për se cilin e në kushtetut që shkel, edhe se cilin shkel nga palimet të melurë barazia deri të konvetat ndërkomtarët që të shkelën më atlisht, do të flasim për se cilën. Kështu dhe njerë, ju falemderoj për ftesën, ishte kënaqësi që isha sëtë mësafir juaj. Po në marë. Ishte deputeti Ajdar Beqa, antar Komisionit për Legislacion, e Komisionit për Mbikëqyrjen e Financave Publike, që ndërën e tutje me programin të vazhdim të televizionit publik, shihemi të martën e ardhshme.